Këngëtarja njohur Fifi, mbrëmjen e djeshme, ka performuar për konkurrentët në shtëpinë Big Brother VIP. Teksa këndoi hitet e saj, artistja përformoi edhe një këngë të këngëtares së njohur Vesa Luma, Jemi dhe Jemi. Megjithatë, me sa duket kjo gjë nuk i ka pëlqyer as pak bashkëshorit të Vesës, Big Basta, i cili ka reaguar përmes një postimi në rrjetet sociale. Ai ka publikuar në Instagram videon e Fifit duke kënduar, ndërsa krahas saj ka ironizuar këngëtaren duke shkruar: "Ma dërguat këtë video që po këndon gruaja ime tek Big Brother, por artistja që shumë e respektoj dhe që po këndon live në shtëpinë më të famshme në Shqiptari, nuk është gruaja ime, madje nuk e di as që kjo këngë të jetë e saj", shkruan Big Basta.